Rezulton që për shumë Trumpi mund të ketë një strategjia, po ka energji ushtarake që të mbyllet gjithë daljet e Ukrainës në Detin e Zi? Unë kam përshtypjen që bombardimet në Odessa janë intensifikuar për shkak të armatimeve që vinë me det pikërisht nga Odessa. Madje para disa ditësh ka qenë një anije me armatime që vinë nga Britania e Madhe, e cila u bombardua pikërisht për këtë qëllim. Por Odessa ka qenë gjithmonë një objektiv i ushtrisë ruse pikërisht për këtë qëllim. Një pjesë armatime kanë ardhur edhe nga Rumania dhe disa ura për shkak që lidhin ato grykat e Danubit në zonën e Odessës janë bombarduar disa herë nga ushtria ruse. Unë mendoj që Putin në tavolinë, nëse ulën në tavolinë përveç 20% që nuk e përjashtoi mundësi që mund të kërkojë edhe më shumë se sa 20% që pra Odessa e mbetet Ukrainës, thotë. Po nuk krah ushtarakisht. Është e blinduar, është e fortifikuar Odessa? Unë mendoj që Rusia dhe nëse kapitullon Ukraina, një fjalë nëse kapitullon Ukraina, Rusia nuk ka as mundësi për ta mbajtur në kontroll gjithë Ukrainën, nuk e mban dot. Është në takimin që bën në Stamboll midis nivelit ministrive të jashtëm, pra midis amerikanëve dhe rusëve, u mbajt para një jave në Stamboll një takim. Rusët kanë paraqitur një projekt të tyre dhe projekti i tyre parasheh që e gjithë zona, pra këto territore të cilat i kanë aneksuar aktualisht me kushtetut, pra që kanë futur brenda këto 4 territore, Donetsku, Lugansku, Kersoni dhe Zaporizhia, ti kalojnë Rusisë totalisht, edhe ato pjesë që akoma nuk janë marrë në kontrollin e rusëve, dhe komplet pjesa tjetër nga kufiri i këtij territori deri në lumin Djepër të jetë zonë demilitarizuar. Pra këtu përfshihet edhe Odessa, zonë demilitarizuar total dhe pasi të demilitarizohet, rusët kanë kërkuar në këtë projekt që këto zona ku përfshihet Sumi, Kharkivi, Kramatorsku edhe gjithë të bëhet një referendum për të vendosur se çfarë duan të zgjedhin.